ka zoti Peka para se t'ia fjalën zonjës Pasi? E para herë duhet të jem i sinqert, qëndrimet e ministrisë të jashtme, unë e kam ndjekë me vëmendje, që nga fillimi deri tani, në gjithë ministrat, edhe tani, janë të ndryshme me qëndrimin e Edi Ramës. Të kujtë qëndrimet... fajtë, cilët ministrisë jashtme? Ministrisë jashtme Shqipërisë. Të Shqipërisë janë të ndryshme me kryeministrin e Shqipërisë. Në raport me Kosovën, po. Marr vetëm një shembull. Po. Edi Rama ka refuzuar deri vonë ta quajë sulm terrorist sulmin e Mitrovicën e Veriut. Ministria jashtme, ministri jashtëm ka bërë status dhe ka thënë që është sulm terrorist. Është dallimi i parë. Por nuk po e futem në këtë detaj. Po fal, kam një pyetje. Ju keni qenë në qeveri, mendon që ministria jashtme do bëjë një gjë që është e pavarur nga kryeministria? Në logjikën e politikës jashtme? Tani ato a janë pjesë e qeverisë? Ato i ndani tani ato i ndani ju. Më jo është por unë marr nga eksperjenca juaj. Unë marr për bazë qëndrimet nga eksperjenca juaj. Unë marr për bazë nga eksperjenca imi nuk ka ndodhur, por me Edi Ramën ka ndodhur me institucionet. Ju po e bëni emi përveç me Edi Ramën, është kryeminist i Shqipërisë, është ministri i jashtëm. Dëgjoj, kam në raport me Serbinë. Pra nuk po përdoret emri sepse e bën vetë kontekst politik. Pra bëjmë në atë çfarë shqetësimi qytetarëve në Shqipëri dhe në Kosovë. Raport me Serbinë ka pas mos ka mos përputhje edhe të institucioneve të tjera, jo vetëm të ministrisë jashtme, por nuk do të futem tek Makroni një herë, zoti Peka, se tema e gjyrë është pastaj. Shiko. Edi Rama e din shumë mirë që kriteret për liberalizimin e vizave ose pezullimin janë kritere teknike. Dakor? Po. Dhe e din shumë mirë që nuk janë kritere politike. E din, duke qenë në qeveri, e din edhe kur ka qenë opozitë, se të në 2010 e ka bërë qmos për të godit performancën qeverisë shqiptare në kritere teknike, që të mos jemi liberalizimi e vizave. Dhe gjëja më thjesht që mund bënte Edi Rama, në kratë Makronit, vend që të hithë të fajnë Kosovë, sepse aty nuk përmendi. Si tha, e gjithë të shpreja që ishte. Të marrit Albin Kurti, ta firmos atë marrëveshje, pa firmos fare Serbia, edhe pastaj t'ia lëj partnerëve ndërkombëtar. Ky që këtu gjithçka, elefanti në dhomë, është asociacioni. Çështja e asociacionit. Jo, mos dalim te asociacioni. Jo, të lutem. Aty është aty rrafe gjithçka, aty rrafe gjithçka. E di që rrihet gjithçka aty, po mbetemi vetëm për momentin se kalojmë dhe aty. Kështu që Edi Rama farë mirë mundej që në mënyrë farë diplomatike, pas parprish asgjë me Makronin, të mbante anën e Kosovës në atë konferencë për shtypë, në deklaratën e vetë. Dhe nuk e bëri të gjithë. Kryeministri Rama ka mbajtur vetëm anën e Kosovës. Asnjë anë Kosovës. Do ndalemi dhe tek. Vetëm një pikë.